Ajo çfarë duket si një qytet rim alien është, në të vërtetë është një qytet kopësh në planetin Tok. Pamje magnitet realizuar përmes një droni na zbuloi periferinë e çuditshme të Danimarkës në Brøndby, Copenhagen. Kopshtet, shtëpitë dhe gjithçka tjetër janë në një harmoni dhe rregull të frikshëm. Koncepti i një qytete të tillë u dha nga arkitekti Erik Mingaind në vitin 1964, i cili synonte nxitjen e bashkëveprimit shoqëror në fshat. Dhe jo, këto nuk janë UFO në mes të Danimarkës.